Θα δείτε βούλιο. Αγαπώ να υφέρουν και το απλούσουν. Përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tonë, jemi Couplelearner. Shpresojmë që jeni krejt mirë edhe sot. Një video tjetër. Çuçi e ka marr fokusin ke bukuroshi këto ma ka ik mua. E. Sot njerëz, unë kam u kënaq, kallëza që na vëbo. Sot kena me bodo me thonë njerëz një video ku 24 orë një omza, opa, se e prekëm s'ta me këtër 24 orë një omza, ka me këtëzu me thonë shka të danë, unë e duna me thonë veç. Po. E, kina pa shumë shpesh të video mu ka ndokë interesant, thash pse mes me bua dhe na, shumë cute dhe ta këqyri të ashti. Loqk, a e gati? A e gati? Ready. E, nëse s'thët kjo krit kohën po ka hup. Nëse s'thët po ka me mërë një dënim sa që me enja s'ja merë. Sa shumë në zërë këton telefon kjo quni. E dhe jena ka nisëm, ku jena ka nisëm? Për në Lozanë. Jena ka shkojmë të një shok i rinorit. E dhe loqk mas pari, ki mu mbli buk. O që ashtu, a ki mu mbli buk? Po! Okej. Okay. Shabodan? Zdina e së më veqim. Okej, okay, njerëz nuk e di pse që kjo ka mirë, ja ka nisë më trollov pak, po shnysh. Më kope bërë me këtë telefon. Zdo njesëm që ta ashti, edhe kena më nëllë me naj tank shtelë këmë të këtë mu. A, po? Pa. Pa. Edhe hajmë bëk, edhe bim naj kofe, pëse s'këm pikë mati kofe me shuqe. Edhe që shto njerëz, Ljo që hajtë kënojnë në një kong, apo ma kënojnë një kong? Në zë më vra i gërë, dhe. Qysh? Aja nisë me upë të challenge në? Ha? Qysh? Hajtë? Shka me kënojnë? O, bëllë, bëllë! Hajtë, se e kënojnë në mirë, hëtë? Jo, bëllë, së ne këmë që jetë në. Bëb, challenge, bebe! Bëb! My God, ne këmë tjetër, bë? A, ne, hajtë, gjiko, my bro, hajtë. Se ti je ma bro. Ma bro. Qikash? Bad. Njerës, hajt be. Ma bro, unë në lësh nuk do. Do me dojnë me femë në në kërës ta dhe ma bro. Sot është parë të tjë dhe full ta lë. Ja, sa du shba në thëti, jo parë të tjë bërë. Hajt e bërë të kërës u e mik në gongë. Ja, hu kërës. Qëtu kime hi, edhe njerës pjallojmë let njerës se ditë është e gotë. Për mi thonaj sa ditë. Oke njerës, shihem ma vonë me dëshiren. Por t'jom ka këna u qëna. Oke njerës, shihem ma vonë. Renor, a ki më mblet që t'ash buk? A ki më mblet buk? Po, bre. A i që përndo ka veç po, ma thonë se. Apo s'ki qare? Loqk? Apo s'pa të qare pa e blej që ato? Zdeshti mu ma e blej, për s'ka qare sët, përveç me tonë. Njërë, shte këtë kjo në dësane pa lidhe, që është kamë. Qysh? Hajtë thuj e më falë, a ki qef më më thonë falë? Përshja! Shnete e vërtit. Falë, a ki qef më më thonë falë? A ki qef? Qysh? E një ka hupa? E përqë që lëngjen. A e ka do më më thonë falj? Përshka mërë? A e ka do më më thonë falj? Po përshka? Më falj a e ka do më më thonë. Më falj. Edhe bleva qëto qështu, edhe pak si buk, edhe pojmë, edhe për njësëm. Qështu njërës. Jena hi në YouTube live qëta ashte, edhe ju po keni qef, rinori, me qelë gjomin edhe me bërtit sa më ndonë. Hajde, qelë gjomin, Loqk, apë qelë? Apë qelë? Mos të kërkojnë jo, se valla. Hajde. Te dua! Kojnë, kojnë te dua? Njëmëza!
Njerës për shëndetja dhe njerë që shto, jeni pjesë e YouTube video që kina me bu. Edhe kush nga ka po që tash live, ko me po qitë video. Që tash pështim bërë. Jo përse së pështim bërë, se s'ke halo që ashme të modhe. Sa jena që pares për gjumit edhe i bona fill flokt për më s'mu vanu, se dje kërë i në ardhë, para se me fletë më kanë rado ideja shka me bosat, kështu që thashtë bona fill gati më s'ta hupi ditën se qita është ora një e gjysë, po për mu hale o sabat. Do më thonë... Le ta shfrytëzo në rastin në gjithë ditë. Do më thonë për mu që tash, lëshk me në gjësë, shakon me në gjësë. Ka pite. Kafe, pite me kafe. Jo mërë kafe, ti e din që unë e pi gjithë kafe. Një kafe. Po një kafe me shuqe. Ta është do më thonë, Ljoqk. E din ti? A e din? A e din? Po! Shkoj me një kafe latte, jo po espresso. Njerës, që ko keni kafe në një mëzës? Thanks! Njerës që ta shënë bua në gati, e kur të bua në gati, do më thonë që kina me dollë, dikon. A ta shënë e për të një. Rinar, pa e një herëvish në sekundë qëtu. Pa e qëtu. Vazhdoj me video. Jëmë ka du në shku më hëmër bukë që ta shënë. Okej. Edhe du më shku më Vapiano. Vapiano një ven njerës për më hëmër makarona, kështu? Makarona, shpageta, ko? Edhe pizza ka, e Rinorit si akona qaq makarona. Njerës, në drejt me thonë, makaronat farët si hapo, edhe pizza që ato që farë e janë, janë shumë të holla, kështu. Cëla së të kona ma shumë? Cëla ma keqë? Pizza në ashtë. Pizza? Pa. A ne pizza pas të më përësit. Apo, leo që te pizza në makarona, okej. Njerë, nuk ka që janë të këqia, po janë shumë të holla dhe në dhe së që të ngjitë për neve shqiptarë që nga mësumë nga kësi pizë që ka që. Ane, që si pizza, oke? Haj, pas ke më najtë unë, nuk ka shkru më najtë unë, co? Jo pas të s'lla unë, të për nejtë. Po! Edhe që shto njerës me do ideja shihemi mas nejtë se kje halja që unë i se din që a ka më nësë. Halja, se anë co kja? Njerës? Njerës? Që të heq për më thonjë më ka disho, edhe më thonjë një mëzë. Shë trypi posh me qëfejtë, dha, apo, dha, ta bi kjerën, dha, apo ngojmë dheja. Ta shpet në sekundë, për me dhejtë s'kam jërë. Njerës, gjithë, ka qejë një mëzë, qërë një farë kuë është, kalëzajtë së dhe një Instagram e kanë vetë një mëzë, pëse një vesh ka që trash. Shumë ftoft. Shumë ftoft është. Qëtë që, një mëzë dhe të nëpita të? Jo, te ki zanot me hec me dur. Po, në që të shria. Jo, që ka po ki qef me hec me dur? Ja. Be, pa po ki qef? Be, be. A ki qef? A një përta më shredi qëta. A ki qef? Përta përga dit të kam jere. A përshen e farë gruje, me dhe shrejo të shtim, shka me hec me dur. A po qëti jona po ki qef vet? Jo, dhejt e kjeres. Po, në ka dole, se me dorë shtë edhe dhejt e kjeres. A po, ljoq? Hai, dejte të rejsh. Ah, hai, kej, papja. Njerës. Ljoq, këpë më doke. Shumë më bëllë, qaqë. Këna pështumë. Ah, a nuk deshte me hypë dhej njerë të milo durë, ta? Ja. Ha, be, qysh? Po, po. A më shkua? A po kiqe? Ja. Be, hej, njerës, këjtë video me që ja, jo, ja. Po të isha, më bet, a për kiqevë, në s'pukam qevë. Pa po ki qef? Po ne po dves. Unë ne kur dves e... A, ani po. A, ani po. Haj. A po shkojnë me ljadurët nëjës? Njerës, qa që kesh kom jo këtu i qëto. Sa që kom i ra për shmonit, ha? Haj, t'jom ka t'presu. Ha? A t'prit t'jone qëtu se po pritoj me jetës. Haj, lovë. Hajde, tashte, përshkojmë. A përshkojmë me në piano? Shkojmë, be. Njerës, njështë në shkati bëllë, zaj. Sa e këmë qitë të reja? Qërë që i ka bu një mëza? A ja këmë bu mirë, be? Katastrofi ka mu. Be, pa ja këmë bu mirë? Mirë e ke bu, be.
Shna, shna. Sa e ardhëm që thashtë e qëto? Parking. Vesh më ndo këtë lorë që harrove që atje krejtë në fund të shka. Që atje, mos po ki që jetë me nga ide që atje më këtë. Dhe vaj të në shkona. Po dhe? A ke, më ndo këtë që po ki qëtë. Po. Erman që po. Pëjtë se po këshu në që kjo. Dert, hajde hecë nga i. Po, dhe në fund. Po normal, sa do shte me... Ja, vish një herë po t'alja. A u knaqe? Vili vë vë më shumë nëse. A u knaqe? A u knaqe? Po. Bukën së u lova të hesh shka bërë në ori. Pa qef me mërë shka. Makarona, karbonara. Edhe a klesh me mërë? Edhe ona arrabiata. Edhe lësh nëse më hoa ta loa, mërëm edhe një pizë. A të hajmë të shbëk? Po. A ma qëtë edhe mu do Coca-Cola në gotë? E njerë të pasha në zëtë. Sa më matë zërshëm se që kjo s'ka. Në thonë po, kajtë punë edhe nëse do më thonë po, dishtë. A për kërkën pa Coca-Cola edhe qëtë edhe pak mas në një në gotë? Të ma? Ta. A për qëtë edhe pak? Kajtë Coca-Cola, ba? Po. A po hajmë po këta është njerë? A të lora hatë? Ljoq, a e nga knaqë sëtë? Po. A ka mërë fërt një farë gjumit? Po. A të ja? Po. A e me e bukra në botë? Po. Jo. Valla, ki më hangër dhe një. Po. Po. Do më thonë, një ka dënë dënimin gjithë shisha? Jo. A po? Shku një komente, kam zoni se sa keq e ka moj të rinore që challenge. O, që ashtë të bëf? Po. Lëshke. A i ka më shme ma që të sëmë. A i ka dëmë në kopë dhe më pjesë. Po. Hajde. Që? Këj dhe i nga të përda. Po. Po. Sajme, që kjo? A do zëti ku kesh ma herë. A më rrim? Mua një rapizë. Oll. A po shkon me rrë që tu? A s'ki marua? Ja, po shkon me rrë që tu. Lushka, po një se kena me vazhdu pak qëta. A ma bën edhe një kafe mas nëj? Po. A fle mas nëj? Po. Se gjumi, a po? E, me i lush, a ki fa që më ki mu? Tërtura. Beb? Valla e ka da me dështu minutën e fundet. Lëshk? Oj, Lëshk, përse për më do këtë e ku më harru setra, na për shka nëllë për më amor. Po? Alo, alo, ja? Po. Fakt cële? Sti. Në setë? Sti. Në setë. Më do këtë që atë e anë ja, bema. Thanks! Po. Se e të rënqe e pata dje vesh, ha? Thanks! Sa në co kam vinë lojnë, se di sa e ga edhe në kom një duks vesh. Mjerës! Gushtoj di shka dhe lojnë. Ta është dhe rënore, si që shpeshe një qitë personi, në ashtë të nxene në serial o Samir Qapi. Rënore, ka zëmë, mamë. Ka të zëmë 7 ditë e fundë. A e ke po në i femën që t'ka për qëmë. Fal, fal. A shtërë në mështu, s'ka që apaj? S'ka që arë e bapam po. Ok. A më bëmë jaftan. O kry. Ok, do që ka do më të lonë në rahat, ma. Po. A i ka ndonë me ndrej që besovin qëtë se jem ka du qëta është me flenë. Vi që edhe qëta dhe t'lën rahat. Po, masë e na në përfondim të bujmë edhe qëta dhe na. Të t'i lën qëta është. Jo, valla s'po mi lën qëto hesh, po po me... Re, që te vasovë, me bërë. Va i gara. Bebe, api, palion qëtë sa në bitëm. Ha, bebe. Ha, mdo këta pa të qefë.
Po sandë s'kum bo, që sho du të më të bo normal. Shumë baja ta kum bo, kur gjo hej s'kum bo. Nësë do një part 2 për që to. Ta shte për përfëndim për vim filme dy shootouta, ja heq më së mase, se shumë më ka bo nervoz rejnoj se ka majt heq challenge-in që shu dut, je dut më tha 24 orë po, ta shtyva ta jepa një shans me 24 orë tjera, po normal dut më tjep dënim. Normal, po jem ka përtoj më tjep dënim. Njerës, shootouti por shkon për Erjona Vojvoda. Faleminderit shumë për komentin ton. Vazhdojmë fill me komentin e tyt. Komenti i dytë është shkon për Omer Toci. Faleminderit shumë edhe për komentin ton. Faleminderit për çdo koment. Mos harroni me bë like. Nëse ju ka pëlqyer like. Nëse ju ka pëlqyer dislike. Subscribe. Mos harroni. Edhe me lajzilen, mos më munguas në video, se tash kena më shpesh video. Edhe shihemi së shpejti me video të reja. Mos harroni. We love you.